ka nisur me celebrimin e meshës në katedralen Shën Shtjefni Shkodër, për kujtimi i korpit të Krishtit nga besimtarët katolik. Arqipeshkvi im Zot Angelo Masafra tha se të ndjesh Krishtin do të thotë që të veprosh si ai, të zbatosh mësimet e tij në jetën e përditshme, në forcimin e vazhdueshëm të besimit të njëri tjetri dhe tek Zoti, domethënë çdo ditë me Krishtin. Kjo feste është lidhur ngushtë me ditën e Isë e de Madhe, në datën e fundit, kurë si thot Shembali, natën kurë Jezusi qëtë të dëtuar, mori bukër, theu, i dha, i tha, merëni e hanë në kështë korpi im, bërni këta e në përkujtimin tim, sta i mori këtë me verë, merëni pini, kjo është gjaku i beslidje së re, bërni këta në përkujtimin tim. Përse Krishti është kërkues, duke ardhur Krishti në zemërën tonë, a i kërkon që të jemi si a i. Na shëndëronë me hirin e tri, është të shenë, por ne do të angazhojë që të rëngjajmë Krishti. Edhe që të bëhemi bukë të thyër për të tjerë. Eukaristia në bënë që të jemi vërtetë ata që luftojnë egoizmi, që të jemi më altruist. Besimtarët kanë vijuar me lutjet dhe ritet e tjera në përkujtim të korpit të Krishtit, për të vazhduar më pas me meshën në procesion me rrugët kryesore të qytetit. Ashtu si edhe mesha, edhe procesioni u drejtua nga im Zot Angelo Masafra. Procesioni është mbyllur te kisha e Shënkollit ku im Zot Masafra i ka dhënë bekimin të gjithë besimtarve dhe pjesëmarrësve të shumtë në këtë aktivitet.